To the noble people of Afghanistan, Salamu alaikum. I'm General John Allen, commander of the International Security Assistance Force. NATO kërkon falje për incidentet e ndodhura me librin e shenjtë të Kuranit në Afganistan. Komandanti I trupave ndërkombëtare, generali John R. Allen, kërkoi ndjesë për raportimet se ushtarët e huaj kanë shpërdoruar disa kopje të Kuranit. Allen tha se ka urdhëruar hetime të keqpërdorimeve nga forcat në bazën amerikane të Bagramit, baza kryesore e Shteteve të Bashkuara në Afganistan, vendosur 60 kilometra në veri të Kabulit. Mbi 2000 persona protestuan përpara kësaj baze për të shprehur zemërim ndaj raportimeve për djegje të Kuranit. Në deklaratën e generalit thuhet se ndërhyrja ishte e menjëhershme për të ndaluar veprime të tilla. Zyrtarët afgan I than agjencisë Associated Press se Kuranët gjendeshin në plehra që dy ushtar të forcave të koalicionit transportuan në një kamion për t'i djegur më pas në një grop në zonën e grumbullimit të mbetjeve të bazës. Kur 5 punëtorë afgan vunë re librat e shenjtë të muslimanëve, ata e ndaluan djegjen. Gjatë protestës në Bagram, demonstruesit të rrisnin me zemërim se trupat e huaja u vunë zjarrin Kuranëve, ndërsa shumë njerëz hodhën gurë dhe bomba artizanale ndaj forcave të sigurisë.